Presidenti ultranacionalist i Republikës Srpska, entitet serb në Bosnjë-Hercegovinë, Milorad Dodik, e ka quajtur kërcënim për sovranitetin e Bosnjë-Hercegovinës takimin që kryeministri Albin Kurti pati me kryetarin e presidencës trepalshe, boshnjake, serbe dhe kroate të Bosnjë-Hercegovinës, Zhlijeko Komšić dhe boshnjaku Denis Beqirović. Dodik ka pretenduar se ky takim është një akt i drejtë për drejtë i shkatërrimit të Bosnjë-Hercegovinës. Kryeministri Kurti e kreu takimin gjatë vizitës së tij në Paris në Forumin e Paqes, ku ka biseduar për rëndësinë e zbatimit të marrëveshjeve nga procesi i Berlinit. Sipas autoritarit Dodik, Komšić dhe Beqirović tregojnë në këtë mënyrë se janë të gatshëm të njohin pavarësinë e Kosovës, duke pretenduar se ata të dy udhëheqin një politikë hipokrite dhe se takimi i tyre me Kurtin është një seri provokimesh të paramenduara. Në rastin e Bosnjë-Hercegovinës, ata vazhdimisht janë përpjekur të japin mësime presidentit serb Aleksandar Vučić për sovranitetin dhe integritetin territorial, ka theksuar Dodik. Duke pretenduar se për Kosovën, të cilën e quajti provincë jugore serbe, ata arrojnë këtë dhe sulmojnë drejt për drejt integritetin e Serbisë. Po ashtu kur përmendet shpërbërja paqësore në Bosnjë-Hercegovinë, atëherë u mbushet goja me sovranitet, por janë të gatshëm të ndërhyjnë në punët e brendshme të Serbisë, pretendoi sankcionuari Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar. Ai shtoi se s'ka asnjë vendim nga Bosnjë-Hercegovina për njohjen e Kosovës dhe se Republika Srpska kurrë nuk do të pajtohet me një gjë të tillë, pavarësisht nga qëndrimet e politikanëve.